Njohja vetvetes është domosdoshmëri. Kjo e ka bërë studiuesin e njohur Aurel Plasari që të nxjerr në dritë dhe nga harresa një ngjarje të rëndësishme, siç është Akademia Albanologjike Savariane, themeluar prej ndërmjetës. Mesazhi mendoj është i thjeshtë të njohim vetveten, të mos bëjmë padrejtësi në histori, kanë kontribuar emra në zë, emra të mëdhenj të albanologjisë dhe kanë prodhuar vepra, një organizim i tillë për të kalohet në eshtjet, mos i ekzistoja si emri në për fjalorët enciklopedik ose në informacionet akademike dhe albanologjike që i ofrojnë publikut. Edhe ajo akademi e krijuar në ato kushtet atërshme, kushtet të themi relative, është një shembull, është një paradigmë për mënyrën se si mund të punohen, se si mund të organizohen edhe se si mund të prodhohen vepra me rëndësi në albanologji. Formula bashkëpunimit ndër akademik i ka mesazhet e qarta të Akademia Savariane që 80 vite më parë e që më shumë se kur i flet Akademisë Shkencave sot. Po, ishte parimin i shkruar edhe i ndjekur një lloj motoje i vetë akademisë që me marveshje gjërat e vogla rriten, ndërsa me mos marveshje edhe të mëdhat zvoglohen. Ky ishte një parim pune, i formula është latine, trashëguar, pra njerëzit e kanë ditur prej shumë shekujsh këtë sekret të suksesit, i cili është të marurit vesh me tjetrin edhe kur jeni një mendje edhe kur nuk jeni një mendje, për hir të punës, për të prodhuar vepra edhe për të kryer punë, marrëveshja është e domosdoshme. Kjo akademia sokoe ka një kontribut të çmuar në fokusin e Aurel Plasarit, ku botoi 400 libra. Në shtetin shqiptar, zë historikisht vendin e parë, ngjarje e parë. Jeta saj ishte e shkurtër, unë e shpjegova deri në fillimet e 39-s, kur politizohen edhe studimet shkencore me pushtimin e Shqipërisë nga Italia fashiste, më vonë pastaj nga regjimi që ne e njohim, që gjithashtu kishte edhe ai teknikat edhe metodën e vetë të politizimit të studimeve, zë vendin e një institucioni paraardhës. Jo më kotu një numërova që të gjitha ato kontribute materiale, fizike të prodhuara prej tyre, si që janë arkivi i dërshkrimeve, arkivi i fotove, muzeu numizmatik, pra koleksionet e monedave, muzeu arkeologjik, edhe të gjitha ato pasuri më vonë qoftë dhe me dhunë përfunduan si trashëgimi të institucioneve shtetërore shqiptare, pra tërthorezi ndodhen kudo. Por pa dyshim që Akademia Savariane ka dhe një ideator, që është ndërmjeta, e ku Aurel Plasari i një njësër meritash, deri në fund të jetës të ti. Mjeda është në shumë fushat të albanologjisë, është një pioner. Është pioner i studimeve paleografike, është një nga pionerët në fushën e kritikës historike, në studimin e dokumentit, në fonetik. Të kemi parasysh në 1902-shën, a imban ligjeratën ose konferencën e parë në Kongresin e 13 të orientalistëve në Hamburg në latinisht. Po të bëjmë krahasimin, sigurisht nuk bëjmë krahasimin, cili do të ishte dikush nga nesot që do të mbante një ligjarat ose një kumtes në gjuhën latine para një kongresi me specialist huaj. Pra kemi të bëjmë një nivel specializimi shumë të lartë për të pasur zili dhe nga në tjetër, si kur sune përshkrova, me njeri shumë modest të tërhequr në vetë vete, të mbyllur, gati të vetë izoluar, të pa dëshirushëm për pushtetin politik të viteve 30, kur ishte në pushtet, ishte mbret Ahmet Zogu, armik i ti, e me gjitha të deri në dy javët për para vdekjes, unë ju projektova një letër ku a i kërkonte fotografimin e veprës Pjetër Butit për t'i bërë botimin e plot. Nxjerrja në dritë e vlerave dhe fillimit të qendrës albanologjike shqiptare i ka fillesat me Akademinë Savariane. Studiuesi Aurel Plasari
Detajet të kësaj akademie i prezantoi në Akademinë e Shkencave me studiuesish të fushave të ndryshme e ku me lakonizmin që e karakterizon, jep këtë përgjigje për reformimin e Akademisë së Shkencave sot. Nuk më kanë kërkuar, fjala vjen që ta lexoj mirë dhe të shohim etj etj, por më kanë mirëpritur dhe qoha që kjo është një shenjë mirë.